Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve këtu në Blu Televizion, ku do të ndjekim së bashku zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Nisim me aktualitet. Edhe këtë të diel, qytetarë të Vlorës dhe turistë të huaj kanë populluar plazhet e Vlorës, teksa vija bregdetare e qytetit ka regjistruar një numër të madh vizitorësh. Sipas tyre, qyteti u ofron gjithçka që një pushues mund të kërkojë, duke nisur nga plazhet, deti i pastër, natyra e mrekullueshme, klima e favorshme dhe mikpritja. Ditët e nxehta dhe temperaturat e larta të kësaj periudhe kanë sjellë një fluks të shtuar pushuesish në Vlorë, e cila vijon të mbetet një nga destinacionet më të preferuara turistike në vend. Veçanërisht gjatë fundjavave, vija bregdetare e qytetit regjistron një numër gjithmonë edhe më të madh vizitorësh, të cilët zgjedhin të kalojnë disa ditë pushimi pranë detit. Jo vetëm qytetarë nga Vlora, por edhe vizitorë nga qytete të tjera të Shqipërisë, Kosova apo dhe turistë të huaj po zgjedhin bregdetin e Vlorës për të shijuar fundjavën apo pushimet verore. Sipas tyre, qyteti ofron gjithçka që një pushues mund të kërkojnë, duke nisur nga plazhet dhe deti i pastër, natyra e mrekullueshme, klima e favorshme dhe mikpritja. Tepelenë. Keni zgjedhur të kaloni fundjavën në Vlorë? Çfarë? Jo, unë jam studente dhe jetoj këtu. Kam ardhur, kam ardhur kam 2 vjet. Po, jetoj në, në Vlorë, momentalisht. Si po duket plazhi këtu? Super. Ka dhe plazh publik apo? Po, po, ka. Do të qëndroni këtu në Vlorë gjatë sezonit veror apo do të ktheheni në Tepelenë? Jo, do të qëndroj këtu në Vlorë. From? Ukraine. Ukraine. You are just for holiday here or living here in Vlorë? For Jam nga Ukraina. Jam këtu me motrën time, kam ardhur për pushime për një javë. Deti është shumë i bukur dhe i pastër. Sapo kemi ardhur këtu, por faktikisht është fantastike. E rekomandoj dhe ajo çfarë është e sigurt, patjetër që do të rikthehem. And we come back, come back again maybe next year. I'm from Ukraine. And you are for holiday here? In vacation. Edhe unë jam nga Ukraina. Sot është dita e parë dhe do të qëndroj për gati një javë. Nuk dija shumë më parë për Shqipërinë. Kam eksploruar në internet dhe kam parë se si mund të vija këtu. Një ndërthurje fantastike mes detit dhe malit. Jo, nuk do të shkoj në qytete të tjera, do të qëndroj këtu në Vlorë. Shikojeni këtë det. Çfarë dua më shumë? And you stay only the day for vacation here in Vlorë or you go another city? In Vlora, we want to swim in the water. Ja, the water. Kamenicës, Kosovës. Kosovës. Për sa ditë jeni këtu pushime? Një muj, Një muaj. Po. Vini për vit në Vlorë apo si për çdo vit. si të vini në Vlorë? Mirë është. Shumë Se mirë. zgjidhni Vlorën, ndërkohë që shumë të tjerë shkojnë në Lezhë, në Shëngjin, ju ju pëlqen Vlora, Det, natyra, kodrën, gjithë, ju që keni një shtëpi këtu apo qëndroni me po kam shtëpi. si ju duken çmimet këtë vit? Po njësoj, më duket, si vitin e kaluar, njësoj, nuk ka, më duket njësoj. Fundjavat e muajit qershor po shënojnë një rritje të ndjeshme të numrit të pushuesve në gjithë vijën bregdetare të Vlorës. Baret, restorantet, strukturat akomoduese raportojnë një interes në rritje, ndërsa plazhet janë të frekuentuara që në orët e para të mëngjesit. Vlora mbetet kështu një nga pikat kryesore të turizmit veror në Shqipëri, duke tërhequr çdo vit mijëra vizitorë vendas dhe të huaj, të cilët e konsiderojnë atë një destinacion ideal për pushime dhe relaks. Mbetet ende peng përfundimi i pallatit të dytë të banesave sociale në zonën e ish frigoriferit në Vlorë. Punimet janë ndërprerë prej kohësh, ndërsa ende nuk ka një afat të qartë se kur mund të rifillojnë dhe kur do të përfundojë ndërtimi i tij. Mungesa e një informacioni zyrtar ka shtuar pasigurinë tek qytetarët që prej vitesh shpresojnë të sistemohen në këto banesa. Vijojnë të mbeten të pezulluara punimet për pallatin e dytë të banesave sociale në zonën e ish frigoriferit në qytetin e Vlorës. Kërkuar një informacion nga Enti Kombëtar i Banesave, duket se gjithçka ka qenë tepër e rezervuar, ndërsa informacioni nuk është përcjellë se kur do të përfundojnë punimet dhe kur ky pallat do të shpërndahet për ata të cilët kanë nevojë. Në fakt, në zonën në fjalë ishte parashikuar që veç pallatit në fjalë të ndërtoheshin edhe dy të tjerë për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve të cilët kanë nevojë për banesa sociale. Megjithatë, gjithçka ka mbetur pezull. Nuk ka përfunduar ende pallati i dytë dhe shpërndarja e tyre për familjet të cilat duhet të përfitonin për të pritur më pas edhe ndërtimin e dy pallateve të tjera. Mbetet ende peng përfundimi i pallatit të dytë të banesave sociale në zonën e ish-frigoriferit në Vlorë. Punimet në këtë objekt janë ndërprerë prej kohësh, ndërsa ende nuk ka një afat të qartë se kur do të rifillojnë dhe kur do të përfundojë ndërtimi i tij. Edhe nga Enti Kombëtar i Banesave në Vlorë, informacioni mbetet i kufizuar sa i përket ecurisë së projektit, afateve të përfundimit dhe procesit të shpërndarjes së apartamenteve për familjet që presin të përfitojnë nga ky program strehimi social. Mungesa e një informacioni zyrtar ka shtuar pasigurinë tek qytetarët që prej vitesh shpresojnë të sistemojnë në këto banesa. Nga ana tjetër, as Bashkia e Vlorës nuk ka dhënë një informacion konkret mbi arsyet e zvarritjes së punimeve apo mbi hapat që do të ndërmerren për përfundimin e projektit. Kjo situatë ka bërë që një nga investimet më të rëndësishme në fushën e strehimit social në qytet të mbetet larg finalizimit. Në fakt, në këtë zonë ishte parashikuar ndërtimi edhe dy banesave të tjera sociale, të cilat do t'u vinin në ndihmë dhjetra familjeve në nevojë për strehim. Megjithatë, mospërfundimi i pallatit ende në proces ka krijuar paqartësi edhe për vijimësinë e projekteve të tjera të planifikuara në këtë kompleks. Pas disa muajsh ka nisur zyrtarisht largimi i automjeteve të sekuestruara nga lagja 24 Maj në Vlorë. Mjetet po transportohen drejt pikave të posaçme për t'u shkrirë, ndërsa të ardhurat do t'i kalojnë buxhetit të shtetit. Projekti synon lirimin e hapësirave publike dhe përmirësimin e imazhit të zonës. Në muajin tetor 2025 u lançua publikisht nisma për largimin e automjeteve të sekuestruara nga zona 24 Maj. Qindra mjete të sekuestruara, të cilat u zhvendosën nga zona e Triportit në drejtim të bllokut të banimit pranë ish stacionit të trenit të mallrave, do të zhvendoseshin sërisht. Këto mjete pas hapjes së procedurës në Ministrinë e Linjës do të shkriheshin dhe të ardhurat do t'i kalonin qeverisë shqiptare dhe buxhetit të shtetit. Pas shumë muajve nga lançimi i kësaj nisme, e cila u tha se do të realizohej brenda një kohe fare të shkurtër, ka nisur zyrtarisht puna. Prej lagjes 24 maj janë larguar automjetet e para, të cilat janë zhvendosur në vendet e posaçme për t'u shkrirë. Ka nisur largimi i automjeteve të sekuestruara nga policia, atyre të përdorura në ngjarje kriminale, si dhe të aksidentuara, nga lagja 24 maj nga zona e ish ushqimores. Pas shumë muajve ndërprerje, ka nisur realizimi i projektit për t'i çuar këto mjete për shkrirje për pjesë një nismë kjo e qeverisë shqiptare, e cila konsiston gjithashtu edhe në pastrimin nga automjetet e sekuestruara të gjithë territorit. Ky projekt ka për synim që krahas të ardhurave që mund të sjellë më tepër të konsistojë edhe në pastrimin e zonës. Në një prej blloqeve të banimit në periferi gjenden ende me qindra makina, të cilat zaptojnë territorin dhe ofrojnë një imazh negativ. Reforma për lirimin e hapësirës publike nxiti këtë projekt, i cili ka nisur të realizohet. Nuk dihet përse është vonuar kaq shumë në kohë, pasi puna duhet të kishte nisur muaj më parë, por besohet se pengesa ka qenë tek përgatitja e të gjitha dokumentacioneve përkatëse për këtë projektligj. Në zonë janë edhe dhjetra mjete të tjera, të cilat do të largohen në vijimësi. Më pas, territori pritet t'i nënshtrohet pastrimit gjeneral të tij nga pjesët e thyera të automjeteve që janë në zonë. Rritja e numrit të turistëve dhe vizitorëve ka ndikuar ndjeshëm në rritjen e financave. Skënder Spahiu, drejtues i Muzeut Historik dhe Etnografik të qytetit, tregon se numri i lartë i vizitave ka rritur ndjeshëm të ardhurat të cilat përdoren për restaurimin e godinës së vetë muzeve, por dhe për të plotësuar kushtet e nevojshme për funksionimin e tyre. Rritja e numrit të vizitorëve ka ndikuar ndjeshëm edhe në rritjen e financave. Skënder Spahiu, drejtor i Muzeut Historik dhe Etnografik të qytetit të Vlorës, tregon se numri i lartë i vizitave ka ndikuar ndjeshëm në rritjen e financave që gjenerojnë vetë muzetë. Financat më të larta që grumbullohen, Spahiu thotë se përdoren për restaurime të godinës së vetë muzeve, por edhe për të plotësuar të gjitha kushtet e nevojshme për funksionimin e tyre. Ne përkundrejt shitjes së biletave, të gjitha ato të ardhura që sigurohen depozitohen në Qendrën Kulturore të Vlorës, në pranë bankave që ka lidhje Bashkia Vlorë dhe Qendra Kulturore, dhe këto rrisin të ardhurat dhe neve Nëpërmjet tyre kemi bërë dhe investime në godinën që jemi, Muzeun Historik. Para një muaji e gjysmë godina u restaurua, u lye në pjesë në hapësirat e brendshme, u vendos sistemi i kondicionimit për të ruajtur, sepse kërkojnë kushte teknike dhe kushte lagështire apo drite të gjitha objektet e arkeologjisë, sepse ato kanë edhe elementin shpërbërës të ndryshimit sipas kushteve atmosferike. Dhe për këtë arsye, kjo. Tregon një impenjim më të madh edhe të strukturave nga të cilat ne varemi, nga Bashkia Vlorë apo edhe nga Ministria e Linjës, për t'i ruajtur, për t'i mirëmbajtur dhe për t'i ekspozuar këto objekte që ka fondi muzeor. Financat më të larta, sipas Skënder Spahiut, i japin mundësinë vetë muzeve që të krijojnë më tepër kërkime shkencore, por gjithashtu përdoren edhe për ruajtjen, mirëmbajtjen, riparimin e artefakteve të cilat ndodhen në brendësi të muzeve të qytetit. Muzetë nuk janë vetëm magazina. Po muzetë janë dhe vend të punim të punës shkencore. Janë vende ku ekspozohen, mirëmbahen, riparohen të gjitha ato objektet e arkeologjisë të, të gjetura, të dëmtuara dhe formohen këto, marrin formësimin e tyre, qoftë amforave, terakotave apo objekteve të tjera tokësore, të cilat duan dhe meritojnë atë respektin e mirëmbajtjes, duke i llakuar, duke përdorur edhe teknologji bashkëkohore, për t'ju zgjatur jetën, për t'ju treguar vlerat, sepse është historia jonë. Në Amantia, Kalanë e Kaninës apo edhe në Orikun e Vjetër zhvillon shpesh ekspedita kërkimore, me anë të të cilave Spahiu thotë se pasurohet fondi arkivor i Muzeut të Qytetit me zbulime të reja dhe fakte historike, të cilat studiohen, kartelizohen dhe shpalosen për publikun vendas dhe të huaj. Ekspeditat që gërmojnë në Amantia apo në vendbanime të tjera të të Vlorës janë janë pjesë e depozitimit në arkivin në fondin muzeor të objekteve të cilat gjenden gjatë këtyre gërmimeve apo dhe sondazheve të gërmimeve. Muzetë janë pjesë e inventarit të varreve që eksplorohen apo zbulohen me objekte të cilat gjenden dhe mbasi ato mbarojnë studimin e tyre, kartelizohen, certifikohen dhe bëhen pjesë e fondit arkivor të muzeut. Vlen të theksohet se krahas financave që gjenerojnë vetë muzetë, për to vendosen në dispozicion fonde edhe nga Qendra Kulturore, Bashkia e Vlorës, por edhe Ministria e Kulturës, të cilat shërbejnë për restaurime të godinave, mirëmbajtjen e objekteve apo kërkime shkencore. Elvis Koçi, i njohur si Vis Korçari, është arrestuar në Ksamil pas një operacioni të forcave të Tiranës dhe policisë së Sarandës gjatë tentativës për t'u larguar, ai përplasi dy automjete civile të policisë. Pas rreth 30 minutash ndjekje, ai u lokalizua në aksin Ksamil-Butrint dhe u vu në pranga, ndërsa pritet ende njoftimi zyrtar për arsyet e ndalimit dhe akuzat ndaj tij. Një operacion i përbashkët i forcave operacionale të Tiranës dhe të Komisariatit të Policisë së Sarandës ka çuar në arrestimin e 34 vjeçarit nga Elbasani Elvis Koçi, alias Elvis Caushlari, i njohur ndryshe edhe si Vis Korçari. Sipas burimeve, efektivët e policisë kishin kohë që e ndiqnin dhe e kanë lokalizuar gjatë ditës së shtunë në Ksamil. Rreth orës 22:30 minuta është organizuar operacioni për kapjen e tij, ku morën pjesë edhe agjentë civilë të sektorit të krimeve të Sarandës. Mësohet se sapo ka konstatuar praninë e policisë Caushlari ka tentuar t'i shmanget arrestimit, duke kryer manovra të rrezikshme me automjetin e tij. Gjatë largimit ai ka përplasur dy automjete civile të policisë, si dhe ka mundur të çajë rrethimin fillestar. Menjëherë pas ngjarjes është organizuar ndjekja, ndërsa nga Saranda u angazhuan edhe forca të ndërhyrjes së shpejtë, ndërsa për rreth 30 minuta kërkime, 34 vjeçari u lokalizua nga agjentët e krimeve pranë një biznesi privat në aksin rrugor Ksamil-Butrint, ku edhe është vënë në pranga. Policia sekuestroi gjithashtu automjetin me të cilin lëvizte, i cili rezulton i regjistruar në emër të vëllait të tij. Ende nuk ka një informacion zyrtar mbi arsyet e ndalimit të Elvis Caushlarit, por burime jozyrtare bëjnë me dije se ai mund të kërkohej për ekzekutimin e një vendimi të dhënë nga Gjykata e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar. Elvis Caushlari është një emër i njohur për drejtësinë i përfolur për përfshirje në përplasjet me grupet kriminale në Elbasan. Ai u arrestua në vitin 2022 nga SPAK në kuadër të operacionit Plumbi i Artë, ndërsa u lirua rreth një vit më vonë. Autoritetet pritet të dalin edhe me një njoftim zyrtar për detaje të plota rreth operacionit, si dhe akuzat që rëndojnë ndaj tij. Një person që udhëtonte me biçikletë ka humbur jetën pas një aksidenti tragjik në autostradën Lushnjë-Tiranë, pranë urës mbi Shkumbin, ku u përplas nga një automjet tip Benz. Policia bllokoi përkohësisht qarkullimin drejt Tiranës për dokumentimin e ngjarjes, ndërsa grupi po punon ende për zbardhjen e plotë të shkaqeve të akssidentit. Një aksident i rëndë me pasojë vdekje ndodhi mbrëmjen e të shtunës pak para mesnatës në autostradën Lushnjë-Tiranë pranë urës mbi Shkumbin. Një automjet tip Benz me targat AB 797 FZ ka përplasur një person që udhëtonte me biçikletë. Përplasja ka qenë fatale dhe si pasojë e goditjeve të forta, drejtuesi i biçikletës ka humbur jetën në vendngjarje. Sipas të dhënave paraprake, dyshohet se personi me biçikletë ka qenë duke lëvizur në mes të rrugës në momentin kur është goditur nga automjeti. Drejtuesi i Benzit mësohet se ka tentuar të devijojë për të shmangur përplasjen dhe aksidentin, por nuk ka mundur ta evitojë aksidentin fatal. Menjëherë pas ngjarjes në vend mbërritën edhe shërbimet e policisë rrugore, të cilat bllokuan përkohësisht krahun e lëvizjes drejt Tiranës. Bllokimi u bë për të mundësuar kryerjen e veprimeve proceduriale, dokumentimin e vendngjarjes, si dhe mbledhjen e të gjitha provave që do të ndihmojnë në zbardhjen e plotë të situatës dhe rrethanave. Aksidenti shkaktoi rëndim të qarkullimit në këtë segment të autostradës gjatë orëve të vona të mbrëmjes, ndërsa policia punoi për normalizimin e trafikut dhe sqarimin e dinamikës së ngjarjes. Ndërkohë, grupi hetimor i ngritur po vijon veprimet për përcaktimin e shkaqeve të aksidentit dhe përgjegjësive ligjore. Konsumatorët shqiptarë kanë konsumin individual për frymë të fuqisë blerëse sa 48% e mesatares së Bashkimit Europian dhe të ardhurat për frymë sa 43% e mesatares së Bashkimit Europian. Çmimet e ushqimeve në Shqipëri e kalojnë mesataren e Bashkimit Europian. Konsumatorët shqiptarë kanë konsumin individual për frymë të fuqisë blerëse sa 48% e mesatares së Bashkimit Europian dhe të ardhurat për frymë sa 43% e mesatares së Bashkimit Europian. Për konsumin sipas fuqisë blerëse, Shqipëria renditet e parafundit në Europë, duke lënë pas Bosnjën, ndërsa për të ardhurat për frymë është në nivele të njëjta me Maqedoninë e Veriut dhe sërish lë pas Bosnjën. Megjithatë, kur vjen puna për çmimet e ushqimeve, shqiptarët po i paguajnë ato gjithmonë edhe më shtrenjtë, në raport me mesataren e Bashkimit Europian të matura sipas fuqisë blerëse. Të dhënat më të fundit të Eurostat bëjnë të ditur se çmimet e ushqimeve për herë të parë janë rreth 3% më të shtrenjta se mesatarja e Bashkimit Europian. Çmimet janë rritur me shpejtësi nga 85% e mesatares së Bashkimit Europian që ishin në vitin 2022 në 99.6% në 2024 për të kaluar në 102.9% në vitin 2025. E thënë më thjesht, një shportë ushqimesh që mesatarisht kushton 100 euro në Bashkimin Europian, në Shqipëri kushton rreth 103 euro e matur sipas fuqisë blerëse, ndërkohë që të ardhurat për frymë të shqiptarëve janë më pak se gjysma e mesatares europiane. Treguesi i Eurostat nuk mat çmimet me terma nominalë, por indeksin e nivelit të çmimeve sipas barazisë së fuqisë blerëse. Ky tregues krahason sa kushton e njëjta shportë mallrash dhe shërbimesh në vende të ndryshme, duke eliminuar efektin e kursit të këmbimit dhe diferencave në nivelin e të ardhurave. Një nivel mbi 100 tregon se çmimet janë më të larta se mesatarja e Bashkimit Evropian, ndërsa një nivel nën 100 tregon se ato janë edhe më të ulëta. Shqipëria është vendi i vetëm në rajon ku çmimet e ushqimeve kanë kaluar mesataren e Bashkimit Evropian. Diferenca bëhet edhe më e dukshme kur krahasohet me nivelin e të ardhurave, ndërsa Shqipëria ka të ardhura për frymë sa 43% e mesatares së Bashkimit Europian dhe konsum individual sa 48% e mesatares së Bashkimit Europian, çmimet e ushqimeve rezultojnë mbi mesataren europiane. Kjo nënkupton se familjet shqiptare duhet të shpenzojnë një pjesë shumë më të madhe të buxhetit të tyre për ushqim krahasuar me qytetarët e vendeve më të pasura të Europës. Franca po përballet me një valë të re dhe intensive të të nxehtit, ndërsa autoritetet meteorologjike kanë zgjeruar alarmin portokalli në 53 departamente administrative në të gjithë vendin. Sipas parashikimeve, temperaturat do të vazhdojnë të rriten në ditët në vijim, duke prekur një pjesë të madhe të territorit francez. Vala e të nxehtit e dyta e regjistruar këtë vit në Francë, po shtrihet nga jugperëndimi drejt verilindjes. Temperaturat kanë arritur tashmë 34 deri në 36 gradë Celsius në shumë rajone, ndërsa në Rivierën franceze dhe në Korsikë pritet të shkojnë deri në 38 gradë Celsius. Në rajonin e Parisit, termometri mund të arrijë deri në 36-37 gradë, duke iu afruar rekordeve historike të muajit qershor. Meteorologët paralajmërojnë se pas një rënieje të lehtë të temperaturave në disa zona veriore gjatë fundjavës, nga e diela pritet një valë e re nxehtësie që do të përfshijë pothuajse të gjithë vendin, ndërsa disa rajone të Francës perëndimore dhe qendrore, temperaturat mund të arrijnë deri në 40 gradë Celsius. Situata paraqitet e vështirë edhe në vende të tjera europiane. Në Britaninë e Madhe temperaturat mund të arrijnë deri në 34 gradë Celsius, në mundësinë e thyerjes së rekordit historik të muajit qershor. Po ashtu Spanja ka lëshuar paralajmërime për nxehtësi ekstreme në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa në Zvicër dhe Gjermani autoritetet kanë aktivizuar nivele të larta alarmi për shkak të temperaturave të larta dhe rrezikut nga stuhitë. Edhe në Europën Qendrore, përfshi Austrinë, Hungarinë dhe Sllovakinë, pritet një javë me temperatura shumë të larta. Ekspertët e klimës e lidhin këtë episod me ndikimin e ndryshimeve klimatike, duke theksuar se valët e të nxehtit po bëhen gjithnjë më të shpeshta dhe më intensive. Të nderuar shikues, kjo ishte dhe gjithçka e përgatitur për edicionin informativ këtu në Blu Televizion. Bashkë mirupafshim.